Do të flasim për sportin e mendjes. Pak më parë unë e prezantova që një aktivitet i rëndësishëm është mbajtur në Tiranë pikërisht në lidhje me arbitrimin e trajnerëve, të cilët kanë ardhur tashmë në Shqipëri dhe emrat e njohur të trajnimit. Një aktivitet shumë i rëndësishëm është organizuar në fundjavën që ne lan pas. E prezantova pak më parë, do të kem kënaqësinë të diskutoj tani me një ish kampione në shah në Shqipëri, është Arta Driza, përshëndetje dhe mirë se vjen. Një karrierë brillante në shah për 35 vitesh. Një ushtarake e cila lufton me gurë të shaut. Mund ta quajmë kështu? Po, është vërtet. Besoj ka emocionin, 35 vite karrierë. Pa diskutim, është një periudhë mjaft e gjatë, në gjatë cilës unë jam aktivizuar me këtë sport të bukur të mendjes. Kam filluar atë qysh në moshën 8 apo 10 vjeçare, duke vazhduar deri në ditët e sotme. Çfarë mund ta shtyj një fëmijë 8 apo 10 vjeç të fillojë të mësojë shah? Dëshirat për shaun masës mund të vinë nga një nxitje që mund të t'japi dikush tjetër. Prandaj edhe do të thoja futja shaut në shkolla do të përbënte një motivacion më shumë për fëmijët për të futur në për të nxitur me pas dhe pastaj të merren. Në familjen time, yes. Në familjen time luanin shah, babai, vllai, kushërinjt dhe ishte më shumë një lojë që luhej në familje dhe në fare fesë dhe atje mësova ato lëvizjet e para, pastaj duke aktivizuar në aktivitete të tjera të shkollave. Në klubin sportiv Vllaznia kam lozur që në moshë të vogël, pastaj në moshë 18 vjeçare isha studente në shkollën Akademinë Ushtarake, ku kam luajtur përsëri me klubin sportiv Partizani për 4 vjet, përsëri me ekipin e Vllaznisë. Edhe kështu kam vazhduar karrierën ushtarake. Në planet e mia. Po, në planet e mia që kur isha fëmijë, që kur kam filluar karrierën ushtarake, kanë qenë arritja e titullit kampione kombëtare, sepse atëherë më dukesh një diçka shumë e madhe kur isha fëmijë, ose e një titulli ndërkombëtar. Qëllimet të cilat unë i kam realizuar pavarësisht ambicies për të ecur akoma më përpara. Titulli Women Kandidat Mjeshtre, që është kandidat mjeshtre e FIDE-s, e kam marrë në Dresden në 2008-ën, në Olimpiadën Botërore që zhvilloi në Dresden. Por arritja titujve më të lartë që jepen nga Federata Botërore e Shaut është shumë e vështirë, pasi kërkon një punë shumë të madhe dhe përkushtim shumë të madh, impenjim shumë të madh. Pavarësisht se mund të përkushtohesh detyrimet e tjera që ne kemi ndaj familjes, ndaj punës e tjerë, profesionit, masë na pengojnë edhe për të arritur këtë tituj. Me gjitha të, brezi i ri janë hapur rrugët tashmë për të arritur tituj akoma më të lartë. A kemi në një brez të ri, me qëse ju e përmëndë brez të ri të sukses shumë sot, i cili e dëshiron, e luan shahun, por e ka edhe edukatat, se shahu është një edukat, është disiplina, po ja? Po, është një loj disipline. Ne pa dyshim që kemi të rinj, të cilët stërviten dhe që madje kanë arritur edhe një nivel të lartë në aktivitetet kombëtare dhe ndërkombëtare që zhvillohen, punohet me to dhe shpresojmë që në të ardhmen të arrijnë edhe tituj të nivelit lartë ndërkombëtar. Dhe të përçojnë brezin tuaj ato që keni bërë deri më tani. Por le të flasim pak për këtë trajnim të fundit, i cili është bërë në lidhje me arbitrat në Shqipëri, kanë qenë 11 shqiptarë dhe një grek në Mosgaboj. Çfarë ishte kjo gjë? Ky aktivitet u organizua si rrjelloje bashkëpunimit të Federatës Botërore të Shahut me Federatën Shqiptare të Shahut. Ishte një trajnim për mundësimin e përdhënjën e titujve arbitër ndërkombëtar.
Marrja e këtyre titujve nga shahistë të Shqipërisë tashmë është e domosdoshme pasi në Shqipëri shahu, siç e thamë më parë, do të fillojë të organizohet, të zhvillohet si lëndë mësimore në shkolla, por veç kësaj në Shqipëri kanë filluar të organizohen edhe aktivitete ndërkombëtare, edhe aktivitete të nivelit të lartë, ku marrin pjesë shahistë nga federatat dhe vendet fqinje dhe akoma më të larta, për rrjellojë është domosdoshme që të zhvillohesh ky aktivitet dhe të krijojë mundësia për bashkëpunime dhe për rritjen e nivelit, ose flasim në rang ndërkombëtar. Për krijimin e këtyre arbitrave në mënyrë të tillë që të arbitrojnë këto aktivitete që do zhvillohen, jo vetëm në Shqipëri, por gjithmonë edhe në aktivitete ndërkombëtare. Për ta kuptuar edhe ne që po, është e vërtet. Për ta kuptuar çfarë është një arbitër ndërkombëtar? Atëherë një arbitër ndërkombëtar është një person i cili është trajnuar për të vendosur drejtësi në fushën e shahut, atje ku do luhet loja. Është vëzhgues i vëmendshëm, por në një farë mënyrë edhe shahu ka ato hilet e veta, do thoja, apo probleme, ka një patjetër. Ka ato hilet e veta apo ato mashtrimet e veta, ka ca rregulla të cilat duhet të zbatohen me çdo kusht, ligje të cilat duhet të zbatohen dhe nga një herë ndodhë që edhe nuk zbatohen. Kështu që është arbitraj që duhet vendosë në një moment saktuar dhe të japi të drejtën lojtarit. Të japi të drejtën lojtarit. Mirë, është një shahu, është një sport të cilën jo të gjithë mund të bëjnë, në qofë se impenjohen, sigurisht që mund të arrijet, por që kërkon një loj fineses, zgjuarësie, është quajtur sport i mëndjes, njerëzit më të zgjuar, po të kthehemi pas edhe të shohim, kanë luajtur shah, por në qofë se do të flasim për brezat. Kemi folur në një tjetër diskutim me një tjetër kampione të Shqipërisë kohë më parë në lidhje me edukimin që të rinjt brezat duhet të marrin në lidhje me shahut. Sot flitet për përfshirjen e shahut në shkolla. Ka qenë kjo një deklaratë edhe e qeverisë për ta futur këtë si lëndë. Çfarë po ndodh në këtë moment që ne flasim? Tashmë shahu do të vijë të jetë në shkolla si lëndë mësimore këtë vit arsimor. Konkretisht do të fillojë, por do të fillojë vetëm në disa shkolla dhe jo në të gjithë Shqipërinë fillimisht dhe pastaj do ketë një përhapje akoma më të gjerë. Dhe kjo është një iniciativë e nërmarrë nga Federata Botërore e Shahut për ta bërë shahun, për ta promovuar shahun në shkolla, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në shumë vendet e tjera të botës. I njëjti proces ka ndodhur për shembull në Greqi. Vetëm vitin e fundit shahu është futur në shkolla. Në 2014 në Greqi shahu është futur në shkolla. Në vendet të Amerikës Latine gjithashtu vitet e fundit po futet në shkolla, pavarësisht siç e dim në vendet të tjera të botës që shahun e kanë shumë të zhvilluar dhe nivele shumë të larta. Shahu në shkolla ekziston prej vitesh. Edhe është edukat kultur tashmë dhe jo. Është edukat kultur, por nuk është thjesht një lojë. Shahu nuk është thjesht një lojë që mund të luhet, por ai ka vetin që të bërmos të kalit shumë cilësi. Për shumë për një fëmi, qëfar do... Si do një konte për një fëmi. Unë për shumë do kisha shumë dëshirë që të merësha në vijimësime, mësimin e... Në shumë. Mësuse në rolin e... Për të mësuar lëndën e shahut fëmijëve, për t'ju futur atë dëshirën që ka dhe kënaqësinë e madhe që të jep loja e shahut. Madje shahisti i madh Tarash ka thënë që shahu në ngjashmëri me muzikën ka forcën t'i bëjë njerëzit lumtur. Një thënie mjaft, domethënë mjaft, domethënë se që vërtet të jep shumë kënaqësi masi ti ose do ta krahasojmë me matematikën. Sepse matematika, masi ti ke dërë shumë djerës, ke punu shumë, ke zhidhë shumë probleme tjerë, jep atë rezultatin për fundim të arninat e knaqësin e marjes e zhidhës problemit, në shaninat e knaqësin e marjes e pikës, pas zhidhës e tydeve, etjere. Veç kësaj, qarë bën të këfmita jo, të kalit mjaftë cilësit e cilat janë të domosdoshme për një fmi, që në moshtë e vogël të aji kalit durimin për të t'i shkuar në fund zgjidhjes së një problemi, kalit e bën atë më të përkushtuar për të vazhduar rrugën drejt kësaj
karriere për shkak të fushën e shahut, dashurinë për këtë lëndë në fund të fundit shahut, do ta quaja edhe për këtë sport etj etj, një kampion dhe mund edhe do të thoja edhe të ketë një siguri akoma më të madhe për të ardhmen, nëse më përpara FIDE, pra Federata Botërore organizonte aktivitete, ndoshta edhe në kuptimin e të ardhurave nuk kanë qenë shumë të nivelit të lartë. Tashmë jep situata ka ndryshuar dhe në çdo aktivitet që organizohet jepen çmime më të larta, më të cilat do shërbejnë si motivacion për të rinjtë. Sigurisht, çdo lloj sporti pa të ardhurat nuk do të ekzistonte, kështu që është një lloj vlerësimi kjo gjë. Dhe në një vëzhgim që u bëni qoftë në fëmijët të cilët keni kontaktet apo qoftë edhe në keshët tuaja, qoftë në familje, a ka një lloj interesi për shahun, e pëlqen si sport? Këto që kanë kontakt direkt me shahun, kur shahu ka një veti, që nëse e fut, dhe me fan atë mikrobin do të pojë të shahut që fillon të aluash, asë një herë nuk mund të shkutesh me nga kylloj sporti. Por, kjo do bëhet me shkollat që të futet si lëmësimore, që të filloj, të fillimisht, thjesht, të merren elementet e parë dhe pastaj të përzgjedhen dhe të vazhdohet punohet me të në mënyrë sistematike sipas programeve të përgatitura tashmë dhe janë të gatshme sipas ligjeve vendosura për futjen e këtij sporti si lëmësimore në shkolla. Dhe kjo do të jetë vërtet një gjë shumë e mirë. Unë mendoj se do jetë shumë pozitive dhe shumë e mirë. Juve keni prej sa vitesh jeni ushtroni profesionin tuaj, jo si një shahiste, por si një ushtarake? Kam mbaruar shkollën në vitin 1990, ku ushtroj profesionin e ushtarakes. Jam oficere me gradën nën kolonele. Dhe kjo është karriera që ti ndoqe për posë shahut. Çfarë lidhje ka shahut? Po. Dhe këtu? Mendoj që mes shahut dhe profesionit të ushtarit ose më mirë do të thoja që ka një lidhje dhe lidhja është mjaft e ngushtë. Sepse në shahun në miniatur do të thoja është një betejë e vërtet në një fushë të vogël shahu ku gjenë në vënd parimet të cilat dhe norma, regula, ligjet të cilat janë të njëjta si në fush betej ashtu edhe në një skakir të vogël si që është fusha shahut. Do dohet përmendja shumë parimet të tila të cilat janë të parimet të artit të luftës, përqëndrimi forcave, goditja e kundërshtarit në pikën më dobet, zënje hapsirës e kundërshtarit, e të tjera parimet të cilat janë të njëjta si në artin e luftës edhe në artin e shahut. Pra, duke si ku shahut dhe njerë ka dalë nga pikrish kjo botë, bota ushtrisë e luftës, po themi e mbrojtjes në tjera. Vërtet. Do të shihnim në një lojë të tila, po? Është... Fillimet e shahut janë shumë të hershme, djetë që në Indi shumë shekuj për para ka fillu të është kriju loja shahut dhe ka fillu, ka vazhduar të zhvillohet deri në nivellet më të larta që ka arritë sot, zhvillimi i këti sporti. është njohur fakti që mjaft ullheqës të mlej botëror kanë qenë lojtar të mlej të shahut njëjtën ko, ullheqës botëror, por njëjtën ko dhe ullheqës të mlej ushtarak. Dhe kështu që ka një lidhje të ngushtë. Ka një lidhje të ngushtë në mënyrë absolute. Edhe po ta shohim në historinë e botës, qoftë edhe të udhëheqësve më të mëdhenj, qoftë edhe të pushtuesve më të mëdhenj, apo figurave shumë të larta, ata janë edhe të, po të shohim edhe realizimet kinematografike, gjithmonë shahu është aty, në lojrat ndryshme të cilat ata bëjnë edhe më kujtohet shumë mirë kjo gjë. Megjithatë, po të flasim për sportin e shahut në realitetin shqiptar, të ngritur edhe në nivel ndërkombëtar. Sa bashkëpunon ai, sa e rëndësishme është përfshirja në FIDE, marrja pjesë në këtë organ të për të rëndësishëm botëror, apo jo? Është shumë rëndësishme. Tashmë është shumë, do të thoja që lidhja mes FIDE-s dhe Federatës Shqiptare është
konsoliduar. Është konsoliduar dhe ka ardhur vazhdimisht në rritje, por tashmë kërkohet akoma më shumë një bashkëpunim i ngushtë për futjen e këtyre rregullave, normave, ligjeve, të cilat zbatohen në aktivitetet ndërkombëtare për futjen e tyre edhe në Shqipëri. Për shembull, është shumë e domosdoshme që sistemi i rejtingut të FIDE-s të futet edhe në Shqipëri, një diçka në aktivitetet kombëtare që zhvillohen në Shqipëri. Kjo deri tani nuk është aplikuar, por kjo është domosdoshme të aplikohet në vijimsi dhe do të punojmë për aplikimin e kësaj. Pasi rejtingu ndërkombëtar nën kupton çfarë nën kupton pikërisht që ta kuptojë dhe publiku më ngjarësisht. Në mënyrë matematike, në mënyrë matematikore bëhet llogoritja e pikëve që merr një lojtar në një aktivitet. Edhe këto pikë në mënyrë matematikore, në mënyrë për llogoritën, pra në mënyrë shkencore, në një mënyrë të tillë që ato të japin një numër caktuar që është Eloja, dhe kjo është përcaktues i fortësisë së shahistit. Me këtë lloj Eloje janë të pajisur shahistët shqiptarë, të cilët kanë patur fatin dhe mundësinë për të marrë pjesë në aktivitetin ndërkombëtar, por këtë mundësi nuk ju ia jep aktiviteti kombëtar. Kështu që kjo do të së shpejti do të vihet në zbatim. Dhe është një gjë e jashtëzakonshme. Në çfarë niveli është sporti i shahut sot? Po flasim në nivel kampionësh, në nivel ecurie, profesionalizmi, nëse do të flasim për profesionalizëm. Juve tashmë keni vulosur suksesin dhe kjo dihet, por po flasim për brezat, për atë çka do të pasojë. Nëse flasim për brezat e shkuar, është i njohur fakti që ne kemi tituj shahistë mrekullueshëm, me tituj nga më të lartët ndërkombëtar, mjeshtrin e madh Erald Dervishi, kemi FIDE mjeshtra ndërkombëtar, mjeshtra të FIDE-s, women kandidat mjeshtër, pra kandidat mjeshtre të FIDE-s, ku janë të përfshira dhe femra, edhe shahistet femra të Shqipërisë, siç është Rozana Gjergji, Eglantina Shabani, Rejla Pasku, Bruna Tuzi, e të tjera shahistet të cilat kanë një karrierë të gjatë në këtë sport dhe kanë arritur të marrin të titull ndërkombëtar. Por kërkohet një punë shumë e madhe të bëhet me brezat e ri që ato të futen në fushës bukur të shahut edhe të arrijnë nivele akoma më të larta duke punuar sistematikisht dhe në mënyrë të palodhur për të arritë suksesin. Dhe kjo është e rëndësishme. Pyetja e fundit, ka një lloj, le të themi, miti ose një lloj shprehje që shahu është sport për burrat? E kundërta, rezulton me ju, rezulton me mjeshtret të tjera të mëdha të cilat sot janë në Federatën Shqiptare të Shahut, sa e vërtet është kjo për ty? Jo, shahu nuk është e vërtet, nuk ekziston vetëm për burrat. Shahu është një sport që mund të luhet si nga meshkujt dhe nga burrat. Këtë e tregon më së miri realiteti, ku në aktivitetet ndërkombëtare shumë femra janë të përfshirë në kampionatet e meshkujve dhe madje kanë një elo, pra të koeficientin e forcisë shumë të lartë deri tek nivelet e meshkujve që kanë nivelet më të larta ndërkombëtare. Kështu që kjo është një dëmbi. Ishte shumë kënaqësi që ju kisha në studio, ju uroj shumë sukses në vazhdimësi, aq më tepër në misionin tuaj për ta përçuar këtë sport të bukur tek brezat. Besoj është kjo tashmë synimi, sepse titujt edhe trofet janë marrë. Është vërtet, bileneve do na duhet, domethënë duhet karrierën nga lojtare duhet ta kalojmë në karrierën si arbitre, por është e qartë se me një trajnim ky ishte thjesht një hap i parë që u holl për ne si shahistë që morëm pjesë në këtë trajnim, sepse arbitri ndërkombëtar nuk mund të bësh me një pjesëmarrje në një aktivitet vetëm prej 3 ditësh, por duhet një eksperiencë dhe një punë të vazhdueshme të cilët ne do ta vazhdojmë në të ardhmen. Dhe është kënaqësi për ne që të kemi emrat të mëdhenj jo vetëm si kampion, por edhe si arbitër edhe mësues të brezit të ri. Do të duhet tashmë edhe me futjen e shahut si një lëndë mësimore në shkollat shqiptare. Ju falenderoj për prezencën tuaj. Faleminderit edhe për ju që na ftuat. Të dashur miq, ne së bashku do të rikthehemi pas pak me të ftuarin tonë të dytë.